Atentati ku mbeti plagosur 45-vjeçari Yll Ibrahimi në Milot është filmuar nga një kamera sigurie ku pamjet ekskluzive të së cilës i ka siguruar Ora News. Yll Ibrahimi sapo kishte dal nga një lokal dhe ishte në shoqërinë e personave të tjerë kur u sulmua me breshëri plumbash. Autorët të maskuar afrohen me një motor nga ku pasagjeri qëllon disa herë drejt objektivit. Yll Ibrahimi duket në pamje teksa rrëzohet si pasojë plumbave, ndërsa personat e tjerë shpëtuan duke u larguar me shpejtësi. Dyshimet janë se autorët e kanë ndjekur objektivin dhe kanë vepruar kur e kanë parë buz rrugës. 45-vjeçari i plagosur u transportua me urgjencë për trajtim të specializuar në spitalin e traumës, ku ishte nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale, pas të cilës raportohet se është jashtë rrezikut për jetën. Edhe pse skema e atentatit është tipike mafioze, shkaqjet e sulmit mbeten ende të paqarta. Policia dhe FNSH-ja ushtruan kontrole në kërkim të autorëve, por pa rezultat. Në vijim pritet dëshmia 45-vjeçarit Yll Ibrahimi për të hedhur më shumë dritë mbi autorët dhe motivet të atentatit që vjoj traditën e ngjarjeve kriminale në ditën e festës së policisë.